Nga psalmi 32, nga dhjata e vjetër. Pra psalmi 32, psalm i Davidit. Lum ai të cilit i kanë falur shkeljen, ai të cilit i kanë buluar mëkatin. Lum ai njeri të cilin Zoti nuk e pa ditë për pavësi dhe në frymën e të cilit nuk ka vend mashtrimi. Ndërsa po heshtja, kockat e mia treteshin midis rënkimeve që kisha tërë ditën, sepse ditë e natë dora jo të rendon të mbi mua, fuqia ime i përgjante thatësisë së verës. Para te e pranova mëkatin tim, nuk e fsheha pa udhësin time, thash, do t'ja rrëfej shkeljet e mia Zotit, dhe ti e ke falur pa udhësin e mëkatit tim. Prandaj çdo njeri i përshpirtshëm do të thrasë në kohën që mund të gjendesh, edhe sikur ujrat e mëdha të vërshojnë, ata nuk do të arrinë deri tek ai. Ti je vendimi i strehimit, ti do të më ruash nga fatkeqësia, ti do të më rrëthosh me këngëlirimi. Unë do të të edukoj dhe do të mësoj rrugën e për të cilën duhet të ecësh. Unë do të këshilloj dhe do të mbaj syrin tim mbi ty. Mos u bëni si kali dhe si mushka që nuk kanë mendë. Goja e të cilve duhet të mbahet me fre dhe me kapisër, për ndryshe nuk të afrohen. Të shumë të janë dhembit të pabesit, por ai që ka besim të këzotit dhe të rathohen nga mirësia e ti. Gëzohoni të këzotit dhe nga zoloni o njerës të drejt. Lëshot një brit magëzimi, ju të gjitho njerës me zemër të drejt. Amin. Nga sot, vëlezër dhe matra, do të vazhdojmë me 7 misteret e kishës katolike dhe ortodokse, ku me të vërtet janë mistere dhe me të vërtet janë rrëfimi, është pagzimi me frymën e shejt, është pagzimi në ujë, është marja trupit dhe gjakut të Krishtit, është dasma, është për sëmundjet dhe shërbëtorët e Zotit. Vazhdojmë për paras me rrëfimin dhe mundësisht për faljen dhe për pendesen, ku të cilat i shohim në letrën drejtuar Romakëve dhe do të doja të shkonim në faqen 177, në falje 178, në dhjatën e re të Romakët, ku apostulli Paul na shpjegon psalmin të cilin lexuam. Thot pra, në faqen 178 në kapitullin e 4, çfarë do të themi pra në lidhje me atë që aty një Abrahami ka përfituar si pas mishit? Sepse nëse Abrahami ishte shfaqësuar në përmjet veprave, a i ka përse të lëvdohet, ndërsa për para përëndis, a i nuk ka asgjë për të lëvduar. Në fakt, çfarë thot shkrimi? Por Abrahami i besoi përëndis dhe kjo numërua për drejtësi. Dhe aty që vepron, shpërblimi nuk i konsiderohet si hir, por si borx. Ndërsa aty që nuk vepron, por beson në atë që është që shfaqëson në të paullin, besimi i tij i numërohet për drejtësi. Pra, besimi i tij numërohet për drejtësi. Sikur se Davidi shpall lumturinë e njeriu të cilit Perëndia numëron drejtësi pa vepra, duke thënë: lum ata të cilëve u janë falur paullësit dhe të cilëve mëkatet u janë mbuluar. Lum njeriu të cilit Zoti nuk do t'ja numërojë mëkatin. Por kjo lumturi a vlen vetëm për të rrëthpreret, apo dhe për të parrëthpreret, sepse ne themi se besimi ju numërua Abrahamit si drejtësi. Si pra, në çmënyrë pra ju numërua, kur a ishte i rrëthprer, apo i parrëthprer, jo ndërsa ishte i parrëthprer, por kur ishte i parrëthprer. Kështu pra shpjegon apostulli Paul në letrën e tij drejtuar Romakëve, këtë psalm, të i cilin në përmjet frymës së shenjtë e shkruajti i Davidi për njeriun, i cili është njeri i lumtur, jo nga veprat e ti, sepse njeriu nga veprat e ti nuk mund të shijoj asgjë në qoftë se nuk është paracaktuar shpëtimi në përmjet besimit apo në besim. Ashtu sikur se është shkruajtur se i drejti do të jetoj si pas besimit të ti. Dhe kështu pra, na shfaqet një mister i madh, i cili është rrëfimi. Rrëfimi është, edhe sigurisht rrëfimi shkon me pendesën, sepse shkojnë së bashku këta, dhe jo
përcjiptasi, por kjo është një kthim i njerëzit nga bota e mëkatit drejt mbretërisë qellore. E njeh mëkatin, e njeh njeriu se veprat e tija janë mëkatare, e njeh njeriu se jeta e tij ishte larg dhe jashtë dëshirës së Perëndisë dhe nuk thot bollat që kam bërë nuk të ta bëj më, sepse kjo nuk kam bërë një gabim, nuk kam vjedhur mirë sepse më kapen dhe nuk do të vjedhim më sepse më kapen. Kjo nuk është pendesa, është një diçka tjetër me këtë. Është tamam ajo që tha djali i humbur nga vendi i largët kur erdhi në vete dhe e kuptoi shkakun se përse po mundohej dhe tha do të shkoj tek ati im dhe do t'i them me katova për para tejet dhe me katova për para qelit. Pra është këthimi e njeriu tek Zoti. E kuptova me katin tim dhe kthehem tek Perëndia sepse vetën ai mund të bëj rregullimin e gjërave, vetën ai mund të më fal dhe ai mund të më heq të gjitha të këqijat. Ky njeri nuk e kupton dot, është një mister. Por duhet, dhe ky është misteri, duhet që dikush të t'ja shpjegoj. Gjithashtu, kishat e thojnë se për 7 misteret vjen hiri i Zotit. Nuk e di dhe nuk e kuptoj dot se si e thojnë këta kisha, por çdo mister ka, ashtu si kështë do të shohim, ka rezultatet e saja. Por misteret është se njeriu dhe ky shpjegim nuk mundet nga vetja e ti ta kuptoj në qoftë se dikush, në qoftë se Zoti nuk vjen për ta shpjeguar. Atë pak si përcitazi mund ta kuptoj e njeriu, po bëra gabim nuk do ta bëjmë, masi e bëra dhe përse e bëra këtë gabim, por pendesen dhe krimin tek Zoti njeriu nuk e kupton dot. Sepse për mëkatet e tija, Perëndia, për mëkatet e njeriut, Perëndia ka dërguar Krishtin që ti marë në kryqin e Golgotës dhe ti hedhë në thellësitë e oqeaneve, në mënyrë që njeriu tani me i çliruar me gjakun e Krishtit, i liruar nga çdo mëkat, të mundet t'i afrohet Perëndis në përmjet Jezus Krishtit në një rrugë të re, në përmjet rrugët së re që ka hapur Zoti, pas një loj pengese dhe pas një loj ndasijet. Vëlezër të dashur, dhe që darja e madhe në mes të njëriut me Perëndin është mëkati. Mundësisht, apostulli Gjon na thot tek letra e parë, na thot se po të themi se mëkat nuk kemi, pra nuk kemi bërë mëkat, edhe vetën ton e kemi shgënyër dhe e vërteta në ne nuk ekziston edhe Perëndin e nxjerrim gënjeshtar. Sepse Perëndia çfarë thot? Të gjithë janë mëkatar dhe të gjithë janë larg lavdisë së Perëndis dhe ne shumë kemi faje. Por, pra, në qoftë se themi se nuk kemi mëkat, dhe të mos na duket e habitshme kjo, se çdo njeri që të pyetesh, ku nuk e njeh Zotin, ai thot, unë nuk kam bërë asgjë, nuk kam vrarë, kështu thoshte nëna ime, kështu thonë edhe shumë njerëz. Ma çfarë më thua tani? Unë s'kam bërë ndonjë gjë. Dhe vjen atëherë fjala e Perëndis dhe thot, mos thuaj se nuk ke mëkat. Ose mos thuaj se nuk do të kesh mëkat në të ardhmen. Se jam kaq i fuqishëm, ku unë tani dhe tukje nuk do të bëjmë mëkat. Mos e thuaj këte. Në qoftë se kem gullë në këte, atëhere zemrën tënde dhe vetën tënde e ke gënyër. Me të vërtet, nuk ke asë një të vërtet brenda tejet dhe mundësisht edhe Perëndin e nxjerr gënjeshtar. Pra, është një rrugë tjetër për njeriun. Në qoftë se rrëfejmë mëkatet tona, është besnik Perëndia dhe i drejt që të na falë ne, ke, kush, vetën Krishti mund të na falë ne, të na falë ne, të na i falë me katët tona dhe të na pastroje nga çdo paudhësi. Por në qoftë se themi se nuk kemi me katuar, atëhere gënjeshtar bëjmë atë dhe fjala e Perëndis nuk është në ne. Atëherë pra, karakteristika e parë e rrëfimit të njeriut, të pendesës dhe të faljes, është
duke ardhur në dituri njeriu me vete pra, se çfar mëkatesh kemi bërë, duke njohur mëkatet që dhe mëkatet që vinë përpara nesh. Dhe njëkohësisht, edhe duke ardhur në vete, duke ditur se më i madh se mëkatet e tona është Krishti. Është Krishti i cili derdhi gjakun e tij për mëkatet e tona. Dhe kështu, vëllezër dhe motra të dashur, mundohemi në betejën e jetës që të mos bëjmë gabime, të mos bëjmë mëkate. E dim se kjo nuk i pëlqen Zotit të bëjmë, por nuk është vetëm që mundohemi, por është se mëkati tek njeriu, të cilën Perëndia e ka rilindur, atëherë njeriu i shkakton dhimbje, pra njeriu të rilindur. Fryma e shejtë e kontrollon, ndërgjegja e tij e kontrollon, dhe njeriu nuk qetësohet dot njeriu i rilindur. Dhe mundësisht shpirti i tij rendohet, rendohet jeta e tij, rendohet shpirti i tij. Nuk jeton dot njeriu i rilindur në mëkat. Dhe akoma më tepër, edhe në qoftë se zemra e tij largohet, dhe në qoftë se ndërgjegja e tij infektohet, atëherë e kupton se e din të vërtetën, e din se Perëndia nuk është me te. Dhe për njeriu në Perëndis, kur e kupton se Perëndia nuk është me te, atëherë gjërat janë shumë serioze. Nuk durohet dot me, dhe nuk e duron kush. Dhe në qoftë se vazhdon përsëri akoma ky njeri, atëherë ky njeri është e ka braktisur rrugën e Zotit, ku do të thotë se është larguar larg Zotit. Atëherë Zoti ta ruaj, sepse me të vërtet gjërat janë shumë të vështira, derisa qoftë bën Zoti zemrën e tij të hapet dhe të vijë në vetë dhe të kthehet, ose të shkilet nga bota e cila është vdekja dhe humbja. Zoti të na ruaj. Pendesa, pra, rrëfimi dhe falja, ashtu sikur se thamë, është një mister. Është e nevojshme jo që t'i fshehim mëkatet e tona, por është e nevojshme që t'i themi mëkatet tona, t'i vëmë në dukje, mundësisht. Apostulli Jakob, në letrën e tij, thot diçka që është shumë e rëndësishme. Thot, rrëfejani njëri tjetrit me fajet tuaja. Do me thënë, nuk fshehemi, por i rrëfejmë fajet tona, i rrëfejmë tek vëllezrit tanë, sepse e dim shumë mirë se cila është mëkati. Mëkati është, për para se gjithas, është gjdo pallësi, do me thënë, gjithka që është jashtë fjales dhe jashtë dëshirës e Perëndis. E dyta është, gjdo padrejtësi që kemi bërë të afërmit tonë, vëllezërve tanë, apo gjdo farë një riu. Dhe treta është veprat e mishit, kurvëria, shkelja kurores, pa pastërtia, idhujtaria, dhe në fund është mëkati se çfarë do që të bëhet në jetën tonë të bëhet në përmjet besimit. Në qoftë se nuk e bëjmë në përmjet besimit, atëhere kjo është mëkat në pranit e Perëndis, sepse e rëndon shpirtin tonë. Njeriu pra i krishterë e din ka një huri për mëkatin, e din mëkatin, se ç'është mëkati, dhe do të vazhdoj ta njoh. Ka njohuri se çfarë sërmundimesh i bjen mëkati në jetën e tij. Ka njohuri se në qoftë se mëkati e ka vërë, mund ta sjell edhe në mëkat deri në vdekje. Dhe ka dhe njohuri, njëkohësisht pas të gjitha këtyre, se Jezus Krishti është shumë më i madh se sa mëkati i tij. Gjaku i Jezus Krishtit pastron, na pastron nga çdo lloj mëkatit. Dhe mundësisht i rrëfehemi Zotit. Tek njerëzit jo, sepse njerëzit nuk na falin dot. Shpeshherë kur pesha është e madhe, kur një njeri nuk duron dot, mirë është që ti shprehe problemet e ti me një vëlla në kish, me një vëlla frymëror, një plak të kishës, apo bariu në kishës, i cili din për këta gjëra, i cili ka një provoj në këta probleme, dhe ka edhe, i ka shfaqur edhe Zoti këti vëllaj, se si të flasë këtyre njerëzve. Jo që t'ja fale këj vëlla frymëror, fajet dhe mëkatet ati që ja rëfen, sepse vetën Krishti është ai që i falë mëkatet. Kur shumë njerëz
marrë këtë paragraf se gjithçka që keni lidhur në këtë botë janë të lidhura dhe çfarëdo që keni zgjidhur janë të zgjidhura, nuk do të thotë se njeriu mund t'i falë mëkatet dikujt. Por ka mundësinë njeriu i Perëndis që ta drejtojë, që ta shpjegojë, që t'i zbulojë dhe t'i shfaqë dëshirën e Perëndis atij personi që i shpreh problemin e tij ose që i rrëfehet. Kur ka peshë në shpirtin e tij, sepse mendon se mëkati i tij është shumë më i madh nga sa mund të jetë, mund t'i falet nga Zoti, ka mundësi t'i shpjegoje vëllai frymor se mëkat më të madh se Krishti nuk ka, dhe njëkohësisht aty ku ka tepruar mëkati, aty kaq më tepër ka tepruar hiri i Krishtit. Dhe mundësisht mund të thojë se kush është, çfarë është mëkati. Në qoftë se një njeri i rilindur sigurisht, i cili shpirti i tij dhe zemra e tij mund ta çojë të vërtetën e Ungjillit, në qoftë se i thotë, në qoftë se je martuar, nuk martohesh dot, sepse fjala e Perëndis nuk e lejon, atëherë ai njeri në atë moment e ka njohur të vërtetën dhe din se çfarë duhet të bëjë. Dhe është, do të guxoja të thoja, se është i lidhur nga fjala e Perëndis, jo nga njeriu, por nga fjala e Perëndis, të ku e ka jeshtë shpjeguar dhe ja ka shfaqër dhe ja ka mësuar këtë vëlla frymëror. Sepse në qofë se nuk e din, nga që është e shkruajtur, se në kohën e padituris, Zoti nuk e gjikon për këte, sepse nuk e ka njohur kë njëri, sepse mëkati ekziston vetën atëhere kur njëriu e din se është mëkat. Vetën atëhere kur e din. Dhe në qofë se është në një kishë dhe është i rilindur mundësisht dhe nuk e ka kuptuar akoma nga kisha, sepse ka një doktrinë të gabuar kisha, ashtu sikur se për shembull disa lloj kishash, të cilat i martojnë njerëzit, nuk ju shpjegojnë se fjala e Perëndis e ndalon që të martohesh dy herë më tepër. Kur pra një njeri vjen në kishë, nuk do t'i thotë sigurisht që ndaje, por do t'i thotë të pranojmë, sepse në kohën që ti nuk e dije, se nga që në atë kishë në të cilën ishe nuk ta kanë të shpjeguar, ishe i lirë dhe të qëndrosh në hirin e Krishtit, dhe të qëndrosh në praninë e Krishtit, derisa Zoti të na marrë të gjithvet, të vijë të na marrë të gjithvet. Dhe diçka tjetër që duhet të themi për rrëfimin, për pendesën dhe për faljen nga Perëndia, është, vëllezër të dashur, është se mëkati ka state, janë fajet, dhe pra të thëtë fjala Perëndis, rrëfeni fajet tuaja me njëri tjetrit, por janë edhe mëkatet që të qojnë në vdekje. Dhe doja të shohim pak mëkatet që të qojnë në vdekje, ashtu sikur se janë të shkruajtura tek letra drejtuar hebrejvet, të apostullit Paul drejtuar hebrejvet, e cila është në faqen 256 në kapitull 257 në kapitullin e 6 dhe në paragrafin e 4. Pra tek hebrejt në kapitullin e 6, paragrafi 4, sepse ata thot tek paragrafi 4, sepse ata që janë ndriçuar një herë e shijuan dhuntin qellore dhe u bën pjesëtar të frymës së shenjtë dhe shijuan fjalën e mirë të Perëndis dhe mrekullit e jetës së ardhshme, dhe po u rëzuan, është e pa mundur t'i sjellësh përsëri në pendim dhe të gjithat ata më poshtë, dhe sepse ata për vetën e tyre e kryqëzojnë përsëri birin e Perëndis dhe poshtërojnë, sepse toka që pi shiun, i cili bie shpesh mbi te dhe prodhon barra të dobishme për ata që punojnë, merr bekim nga Perëndia. Kurse po të prodhoj thera e murriza, shahet edhe afër mallkimit dhe fundi i vet është për të djegur. Kur pra njeriu, një njeri i Perëndis, i cili është rilindur, e ka marrë hirin e Zotit, ka marrë mëshirën e Zotit, ka marrë faljen nga Perëndia, është pagzuar në faljen e mëkateve në emër të Krishtit në ujë, është pagzuar dhe me frymën e shenjtë, e shijoi fjalën e mirë të Perëndis, por shijoi edhe fuqitë
e jetës së përjetshme. Flasim tani pra për raste serioze. Më falni. Flasim për raste për ata njerëz që kanë dhuratat të mëdha nga Perëndia dhe pastaj kanë rënë dhe këtu të shohim se kush janë ata që kanë rënë. Do të thënë, në çës se kanë bërë një gabim, kanë rënë. Të shkojmë përsëri tek letra drejtuar Hebrejve, atë që thot tek njerëzit që kanë rënë. Është në kapitullin e 10 dhe në paragrafin e 26. Sepse në qoftë se ne mëkatojmë me dashje, mbasi kemi marrë dijeni të së vërtetës, nuk mbetet me asnjë flijim për mëkatet, por vetëm një pritje gjyqi e tmerrshme dhe një endezur zjarri që do të përpijë kundërshtaret. Kushdo që shkel ligjin e Mojsiut, vritet pa mëshirë me deponimet e dy ose tre dëshmitarëve. Gjdenim me të keq meriton si pas mendimi tuaj ai që ka shkelur me këmb birin e Perëndis. Kjo shpjegohet ajo e asaj që thotë që kanë rënë. E para, ka shkelur me këmb birin e Perëndis. E dyta, dhe ka konsideruar profan gjakun e beslidhis me të cilin u shëtrua, dhe treta, ka thyer frymën e hirit. Ky njeri nuk shpëtohet dot, sepse nuk vjen dot me në pendes. Do me thënë zemra ti është ngurtësuar kaq shumë nga mëkati, ku hiri i Krishtit ka ikur kaq shumë larg jetës së ti, në mënyrë që të mos mundet me të kthehet në pendes. Kjo është shumë më serioze nga të gjitha gjendjet e tjera, sepse kemi parë njerëz dhe ka njerëz të cilët kanë rënë dhe mundësisht kanë rënë kaq keq derisa janë edhe demonizuar, janë bërë një banesë e frymërave mashtruese dhe të liga, ku pastaj u penduan, u kthyen tek Zoti, i pranoi Perëndia, i deshi Perëndia, i bekoi Zoti dhe i përgatiti për në qiell. Tani pra flasim për një zemër të ngurt, të papendueshme, e cila nuk llogarit as pak veprën e Perëndis nëpërmjet Jezus Krishtit, derisa e shkel birin e Perëndis me këmb. Nuk llogarit gjakun e veslidhjes dhe nuk e merr as pak parasysh gjakun që na shëtron ne, dhe e treta, fyen dhe flet keq për frymën e shejt. As veprën e Perëndis nuk e merr parasysh që ka bërë në përmjet Jezus Krishtit Perëndia derisa e shkel me këmb birin e Perëndis, as veprën e Krishtit i cili veproi bëri për njerëzit dhe derdhi gjakun e tij me anë të cilit na pastrohen të gjitha mëkatet tona, dhe as veprën e frymës së shenjtë nuk e pranon sepse e thyen dhe e flet keq për te. Tani me ky njeri ka arritur në fund, ka arritur tani me në mëkat që të qënë në vdekje, dhe nuk është me e mundur që ky njeri të kthehet. Thash fillimisht se ky është një kurth, sepse shumë vëllezër, ose jo pak vëllezër më falni, me një ndërgjegje delikate, më kanë thënë se unë kam fyer frymën në shejt, më tha goja ime, vëllezër dhe motra të dashur, këta janë gjëra jo të mira. Kanë pa dituri vëllezër të dashur, kanë nuk din që të bëhet dikush një mëkat që të qëmë në vdekje shumë serioze, do të dije shumë mira e të bëhet me dashje këtë fyrje, duke parashgjikuar atë që thot dhe me të vërtet duke e fyër veprën e atit qëllor, duke fyër veprën e birit të njëriut dhe veprën e frymës së shejt. Pra, do të jetë plotësisht ta ketë bërë në paragjykim, do më thënë. Kjo ka të bëje me fillimin e të krishterit, që të qëmë kalojmë tani në një tjetër fazë. Kështu vazhdon jeta e njëriut, që të shkojnë në mbretërinë qëllore. Vazhdon, ati që e deshi botën, i zbulon njëriut, i cili donë të bëjë dëshirën e Perëndis, i zbulon Jezus Krishtin, Jezus Krishti,
e fton njeriu pran ti dhe me gjakun e ti e shejtëron dhe i fal mëkatet e tija. Dhe atëherë ati qellor e rilind njeriu, e rilind me një shpresë të re nëpërmjet ringjalljes së Jezus Krishtit. Ashtu siç është e shkruar se nga Krishti është e shkruar, askush nuk vjen tek unë nëse Ati nuk e ka sjell tek unë, dhe askush nuk shkon tek Ati përveç nëpërmjet meje, thot Jezus Krishti. Ky pra hapi i parë është fillimi i tek Krishterit, fillimi në mbretërinë qellore. Pasi të futet në mbretërinë qellore, atëherë Jezus Krishti e vendos në kishën e tij. E vendos në kishën e tij dhe atëherë do të duhet të dim se në kishë vepra kryesore e kishës është që të mësoj, ashtu do të vazhdoj të mësoj ashtu sikur se tha Jezus Krishti, mësoni gjitha kombet, folni për jetën e përjetshme, folni për mbretërinë qellore, duke i pagzuar ata në emër të Atit, të Birit e të Frymës së Shenjtë, dhe pastaj duke i mësuar ata të gjitha sa unë ju kam treguar dhe ju kam mësuar. Sa po të futet pra në kishë, ashtu sikur se Zoti e ka vendosur në kishë, atëherë njeriu dëgjon, njeriu kupton se është e nevojshme të veproj çdo drejtësi të Perëndisë, sepse Zoti jon nga urdhrat e parë që ka vënë është se kush beson dhe pagzohet do të shpëtohet. Pra, gjëja e parë që bëhet në kishën e Krishtit është mësimi i pagzimit në ujë në emër të Atit, të Birit dhe të Frymës së Shenjtë në faljen e mëkateve. Kjo është përsëri një mister i madh. Është një mister, sepse ashtu sikur se thot shkrimi, thot se pagëzimi të shpëton. Kështu thot Pietri në letrën e dytë të tij, kur na tregon si pagëzimin që në kohën e Noës, të cilët u shpëtuan vetëm Noi nga përmbytja, Noi tre djemët e tij dhe tre nuset e tij. Dhe thot apostulli Pietër në të njëjtin pagzim na shpëton edhe neve sot Zoti, pra me anë të ujit, në pagzimin të ujit. Një pagzim që nuk e kupton njeriu, sepse kjo është kuptimi i fjalës mister. Nuk e kupton dot pra njeriu misterin nëse dikush nuk ja shpjegon. Nëse nuk ja shpjegon Perëndia, nëse nuk ja zbulon Zoti kuptimin e kësaj gjëje. Për shembull, tani sikur kemi shembullin e pagzimit. Pagzimin me ujë. Pagzimin me ujë është një mister të cilin e shpjegon shumë mirë apostulli Paul, që do të lexojmë fillimisht se çfarë thot apostulli Pjetër dhe pastaj do të përparojmë tek apostulli Paul. Na thot pra se pagzimi na shpëton neve sot jo sipas papastërtisë së mishit ton, por rrëfen një ndërgjegje të pastër tek Perëndia nëpërmjet ringjalljes së Jezus Krishtit. Pra me të vërtet shpëton pagëzimi. Në qoftë se dikush nuk pagëzohet, nuk shpëtohet. Dhe si u shpëtua ai që u grabitësi në kryqin atje në Golgot dhe disa të tjerë që u shpëtuan pak përpara se të vdesin dhe thirrën Krishtin? Me të vërtet, kushdo që thërret emrin e Krishtit do të shpëtohet. Shpëtohet. Por në brenda në kishën, në jetën që bëjmë në kishë, që të jetë mirëmbajtja e shpëtimit, sepse është për rilindjen, falen mëkatet, por duhet tani njeriu që të ecë. Do me thënë, ashtu sikur se thot apostulli Paul tek letra drejtuar Romakëve, duke thënë, u varrosëm me anë të pagëzimit me vdekje, që ashtu si Krishti u ringjall prej së vdekurish me anë të lavdisë së Atit. Pra, me pagëzimin, u pagëzuam sikur të gjithë që u pagëzuam në Jezu Krishtin, u pagëzuam në vdekjen e tij. Të vazhdojmë pra një jetë të re, një jetë të ringjalljes, një jetë që cila nuk bëhet përveç se nëpërmjet pagëzimit. Do të thënë, ashtu sikur se pagëzohemi, bëhemi pjesëtar të varrimit të Krishtit, kur të kërkojmë gjakun e Krishtit
vdesim për botën me. Jemi të vdekur për botën dhe bota është e vdekur për ne. Shëtërohemi, pra ndahemi nga jeta e botës, ikin mëkatet tona, pra pagëzimi. Me anë të pagëzimit, bëhemi të ngjashëm me vdekjen e Krishtit në mënyrë që mëkatet që ndrojnë brenda në ujë dhe arrin në thellësi të oqeaneve, pra hiqen mëkatet, dhe kur të dalim nga ujë, thot shkrimi i Zotit, është sikur se Krishti u ringjall nga të vdekurit nëpërmjet lavdisë së Atit, kështu edhe ne që tani e tutje do të ecim në një jetë të re. Këtë e bën pra pagëzimi. Kështu sepse e drejton njeriu në një jetë të re, e drejton në një jetë të re të cilën nuk e din. Një jetë të re brenda në kish, një jetë të re me frytin e frymës së shenjtë, të cilën e merr njeriu me anë të rilindjes. Një jetë të re pranë Krishtit, pranë pranisë së Krishtit, me duke u drejtuar nga fryma e shenjtë. Dhe kështu anullohet me trupi i mëkatit nga jeta jonë dhe shumë bukur fjala që përdor Zoti. Largohet me tani pra trupi i mëkatit. Do me thënë, një jetë e re, një trup i ri dhe një frymë e re. Dhe ta themi dhe ta përsërisim përsëri, se njeriu është trinitet, është trup, frymë, shpirt dhe frymë. Njeriu të cilin e krijoi njeriu, e krijoi dhe i fryu ati në frymat e hundës një frymë jetet, i dhuroi ati një ndërgjegje, dhe kjo ndërgjegje është zëri i Perëndis, i cili e kontrollon njeriu dhe i jep njohuri. I jep njohuri duke ditur se cila është e mirë dhe cila është e keqe, dhe e kontrollon që të veproj të mirën apo të mos veproj të mirën. Do të thotë të veproj të mirën dhe mos të veproj të keqen. Në këtë fjalë, pra, njerëzit flasin dhe thojnë, të pa ndërgjegje e bëri këte, pra, e bëri pa u kontroluar nga ndërgjegja, nuk kontrolohet pra nga asgjë, ose pa ndërgjegje veproj, ku do të thotë se veproj pa njohur, pa ditur. Pra, ndërgjegjen që njeriu ja ka dhenë njeriut, pasi i folin, i frym një fryu jetë në vrimat e hundës, kjo e ngarkon me veprat e errësirët dhe nuk çlirohet dot ky njeri nga stërmundimet dhe nga vujtjet shpirtërore që do t'i vinë. Është infektuar kaq shumë ndërgjegja e tij ku nuk arrin deri në zemrën e tij fryma e kontrollit, pa që të kontrollojë veten. I vetmi që mund ta kontrollojë këtë ndërgjegje që ka vendosur Zoti brenda nesh, është gjaku i Krishtit që mund ta pastrojë. Dhe pasi të pastrohet ndërgjegja dhe me pendesën, me kthimin që të kthehet me anë të gjakut të Krishtit, atëherë pastrohet edhe triniteti i njeriu, domethënë nga dëshirat e mishit, domethënë e mohon trupin e vjetër, pastron zemrën e tij nga dëshirat e këqija, dhe pastrohet edhe fryma e tij nga krenaria dhe nga mburrja. Dhe kështu njeriu bëhet një krijesë e re dhe me pagëzimin çlirohet plotësisht nga të gjitha fajet dhe mëkatet e tij dhe njëkohësisht, e cila është shpëtimi, nëpërmjet dëshmisë dhe rrëfimit të ndërgjegjes së re, atëherë krijon një jetë të re nëpërmjet ringjalljes së Krishtit dhe kështu tani me ky njeri është bir ose bije e Perëndis, drejtohet nga fryma e shenjtë dhe ka trashëgimi të përjetshme. Është nga fillimi dhe deri në fund një krijesë e re. Pagëzimi pra është me të vërtet një mister i madh, sepse nuk i kuptojmë dot ata që Zoti bën nëpërmjet pagëzimit, nëse nuk vjen apostulli Pjetër, nëse nuk vjen apostulli Paul, domethënë nëse nuk vjen dhjata e re, domethënë nëse nuk vjen Ungjilli i Jezus Krishtit për të na shpjeguar. Dhe të tjera, shumë të tjera mund të thoja për pagëzimin, por doja të përparoja tek e treta për sot, për misterin e tretë, ku është pagëzimi i frymës së shenjtë. Sepse apostulli John në letrën e parë na thot, këta u kam shkruar për ata të cilat ju duan t'ju mashtrojnë. Sepse pagëzimi që keni marrë nga
ai dhe qëndron në ju, pra pagëzimi i frymës së shenjtë, në mënyrë që të mos keni nevojë që t'ju mësoj dikush dhe apo që t'ju të ndoj dikush, sepse ju mëson fryma e shenjtë mbi të gjitha. Dhe kjo me të vërtet e vërtet është dhe gënjeshtër nuk është ashtu si kur ju ka mësuar dhe kështu do të qëndroni. Vjen pra Zoti tek njeriu i rilindur, tek njeriu që është pakëzuar në emër të Krishtit në faljen e mëkateve, në të mëkateve, në një atë krijesë të re që Zoti krijoi për të ecur në një jetë të re të rilindjes, të ringjalljes, tani vjen Zoti dhe bën hir nëpërmjet të Jezus Krishtit dhe pakëzon njeriu në frymë të shenjtë dhe në zjarr. Do me thënë e merë, e vendos në frymën e shenjtë, ashtu si kur se ndodh edhe me pakëzimin në ujë, dhe njëkohësisht, fryma e shenjtë banon në te, në mënyrë që njeriu bëhet tempull i frymës së shenjtë, tempull i Perëndisë, sepse fryma e shenjtë banon në te. Dhe kjo quhet një fejesë, kjo quhet fejesa e jetës së përjetshëm. Me burr ju kam fejuar, thot Apostulli Paul, ku është fejesa për ditën e çlirimit. Dhe çfarë do të thotë fejes? Do të thotë një premtim. Ashtu sikur se një njeri fejohet duke e din këtë që bën, sepse e din se fejesa nuk është një provë, por është një paraprgatitje për dasmën që Zoti ka përgatitur. Ashtu sikur se Zoti i ka shfaqur burrit gruan dhe gruas burrin. Pra dasma është një premtim, në mënyrë që po të qëndrosh besnik deri në fund, unë do të ringjall, do të marrësh pjesë në rrëmbimin e kishës dhe do të marrësh pjesë në dasmen e qengjit të therur, në dasmen e Krishtit dhe në dasmen e Krishtit me kishën atje në qiell, ku do të marrë pjesë, ku do të realizoje, do të realizoj këtë dasmë vet ati. Pra dasma është një mister, mister i madh, sepse ka disa shfaqje pak të habitshme. Pakëzimin e frymë të shenjtë e jep Zoti që të marrë fuqi njeriu. Pra pakëzimin me frymën të shenjtë është pak i habitshëm. Njeriu është i dobët, nuk e bën dot dëshirin e Perëndis, nuk qëndron dot, nuk mund të kaloje vështrisit e jetës, nuk mund të veproj në i veprën e Perëndis. Pra të dhe nxënë si pyetën Jezusin për para se të rëmbehi në qilë, kur e panë të rinjallur për para ti dhe pyetën, më zval, tani e ben bretrin tënde në Izrael, dhe Zotë ju tha jo. Kohrat dhe vitet nuk është dhenë që t'i njihni ju, juve ju është dhenë fuqia, pra të qëndroni në Jeruzalem deri sa të merrni fuqi nga lartë, dhe kur të merrni fuqi, atëherë do të jeni dëshmitarët e mi, edhe në Jeruzalem, edhe në Jude, dhe në Samari, dhe në të gjithë faqen e vellut. Frymën e shenjtë pra Krishti e jep, është hirë që Zoti e jep, e merr Krishtin nga ati dhe e pakëzon njeriu me frymën e shenjtë. Përpara se gjithasht e pakëzon për t'i dhënë fuqi, për t'i dhënë fuqi që të qëndroj, për t'i dhënë fuqi që të ecë, për t'i dhënë fuqi që të jetoj, për t'i dhënë fuqi që të qëndroj deri në fund, sepse pa frymën e shenjtë është shumë e vështirë tek njeriu, është shumë e vështirë tek njeriu që të mirëmbaj shëtrimin e ti dhe pastërtin e ti, si kurse Zoti e donë. Gjithashtu, në përmjet frymës së shenjtë, në përmjet pakëzimit të frymës së shenjtë, bëhet një mister i madh. Ndërtohet një njëri duke folur fjalë të panjohura. Dhe këtu të bëjmë një dallim të madh. Kur njëri u pakëzohet me frymë të shenjtë dhe në zjarë, nuk është i pakufizuar, ashtu si kurse thojnë, vendosi që ta pakëzohet dhe u pakëzua këy me frymën e shenjtë. Kjo s'ka të bëj as pak. Ose sikur se thonë të tjerët, kur rilinda e mora frymën e shenjtë. Jo, nuk është kështu. Pakëzimi me frymën e shenjtë nuk është i padukshëm, por ka shenja. Ka shenja shumë serioze, të cilat gjithmonë marrin zën vend. Do të thënë, nga dita e parë pas rinjalles e Jezus Krishtit,
ku Jezus Krishti ju tha, qëndroni, sikur se tham pak përpara, qëndroni në Jeruzalem dhe do të merrni fuqi nga lart kur Fryma e Shenjtë do të vijë në ju, dhe kur erdhi Fryma e Shenjtë në katin e sipërm, në trajt të gjuhrash, gjuhra zjarri dhe të panjohura, të gjithë vazhduan të flasin fjalë, të profetizojnë dhe të profetizojnë gjërat e mbretërisë qellore, ku të gjithë ata që qëndronin aty rreth e qark i dëgjonin, të flitnin gjuhra dhe mundësisht të dëgjonin gjuhra sipas dialekteve të tyre, në mënyrë që mbeten të habitur këta njerëz. Tani dhe tutje Jezus Krishti, dhe deri në rëmbimin e kishës, atyre që besojnë, atyre që kërkojnë, atyre që këmngulin, dhe tek ata që duan, ju jep dhurat Frymën e Shenjtë, pa bërë asë një lloj dallimit. Ashtu sikur se dhe neve fillimisht thot apostulli Pjetër, kur përshkruan pagëzimin e Frymës së Shenjtë në shtëpinë e Kornelit, kur ju afrua, dhe më thënë, kur eftoj vetë Korneli apostullin Pjetër për t'i folur ata të cilat Zoti i kishte urdhëruar t'i flasë. Dhe të gjithë, thot shkrimi, që dëgjonin fjalën, të gjithë ata që dëgjonin fjalën, jo ata të vegjlin, sikur thoin, sepse ata që janë vëglush nuk kuptojnë, por të gjithë ata që dëgjonin fjalën, pra, u përmbushën me Frymën e Shenjtë dhe folën gjuhë të panjohura dhe profetizuan. Pra, shenja e pagëzimit në Frymën e Shenjtë është gjuhërat e panjohura, gjuhërat e shenjtërve, gjuhët e engjujve dhe gjuhët e njerëzve, sikur se thotë fjala e Zotit. Karakteristika e gjuhrave është se tani me njerëzit përmbushin me Frymën e Shenjtë duke folur gjuhra dhe duke profetizuar. Kush fol gjuhë të panjohur, thotë Zoti, thotë fjala e Perëndis, pra, veten e tij ndërton. Nuk mundet njeriu të ndërtojë veten e tij me anë, domethënë nga ana frymore të ndërtojë veten e tij në mënyrë tjetër. Mund të lutet në dhomzën e tij, mundet me ardhen e tij në kish, por që të ndërtohet, për karakteristika kryesore për ndërtimin e vetes së tij, pra të njeriu, është që të flasë gjuhrat e panjohura, domethënë të përmbushet me Frymën e Shenjtë. Pra te dhe urdhëri është, përmbushuni me Frymën e Shenjtë dhe mos harroni, se Fryma e Shenjtë shuhet, dhe në qoftë se nuk përmbushemi pra me Frymën e Shenjtë, Fryma e Shenjtë shuhet. Dhe në qoftë se nuk vazhdoni, përpara t'ju vije keq në qoftë se nuk përmbusheni, dhe në qoftë se nuk bëni dëshirën e Perëndis, pastaj e dyta mund ta shuani Frymën e Shenjtë dhe përfundimisht, dhe në raste të ralla, tërhiqet Fryma e Shenjtë. Dhe kur Fryma e Shenjtë tërhiqet, atëherë gjërat janë shumë serioze, se sipas fjalës së Perëndis, nuk mund të them shumë gjëra, por sipas fjalës së Perëndis na thot se kur të kthehet fryma që dolin nga njeriu dhe vjen përsëri tek njeriu, fryma e yndyrë, dhe sepse i erdhi keq Frymës së Shenjtë, u shua Fryma e Shenjtë dhe u largua nga ai, atëherë fryma e yndyrë me 7 demonë të tjerë futet tek ai njeriu që është larguar Fryma e Shenjtë, dhe atëherë të fundit bëhen më të këqija nga të parat. Ma mund të vinë frymëra mashtruese tek njeriu nëse nuk është larguar Fryma e Shenjtë, që të vinë që ta përkasin pak, ose më fal, ta godasin pak nga larg, po, por që ta prekin dhe të futen brenda ti, kur jo, sepse Fryma e Shenjtë nuk e lejon. Sepse ai që të banon brenda nesh, është shumë më i madh, është më i madh nga ai që banon në botë. Dhe falenderojmë Perëndin, sepse bijtë e Perëndis dhe bijat e Perëndis kanë një marrëdhënie të mirë me Atin e tij. Ati i tij interesohet me dashurinë e tij. Është Jezus Krishti i cili shpëton me pushtetin dhe fuqinë që ka, dhe është edhe ngushëlluesi, është Fryma së vërtetës që ndërton, i cili shumon, e cila drejton, njeriu në hapat e Krishtit. E falenderojmë Perëndin se jemi bi dhe bija të Perëndis, sepse nuk ishim për Zotin a bëri. Nuk u shpëtua kush rastësisht,
Do me thënë, nuk e zgjodhi vetë që të shpëtohet, por Zoti na ka zgjodhur. Nuk erdhëm ne në kishë, Krishti na ka vendosur në kishë. Nuk u pagzuam ne me frymën e shenjtë, por Krishti na pagzon me frymën e shenjtë dhe në zjarr. Dhe tani nuk ecim vetëm, por ngushëlluesi, fryma së vërtetës na drejton. Dhe kushdo që jeton në përmjet frymës, le të ecë si pas frymës, dhe do me thënë, le të drejtohemi, dhe të drejtohemi gjithnjën nga fryma e shenjtë, në mënyrë që të jemi me të vërtet bitë e Perëndisë. Kur Jezus Krishti pra pagzon njeriu me frymën e shenjtë, atëherë njeriu besnik, besimtar, bëhet një njeri tjetër, sepse tjetër frymë futet brenda ti, një frymë qellore, një frymë hinore, vetë Perëndia vjen në te. Perëndia drejton në çdo të vërtet, i zbulon të ardhmet, sepse ajo që ne besojmë se Zoti vjen për të marrë kishën e tij, është një vepër e frymës së shenjtë. Ai na ka zbuluar të ardhmen pra. Akoma na kontrollon fryma e shenjtë. Na kontrollon me një kontroll shumë të fuqishëm nga kontrolli i ndërgjegjes, pra na kontrollon fryma e shenjtë dhe gjithashtu ngushëlluesi frymës së vërtetës. Ku është Perëndia e vërtet, ku thamë se na kontrollon, ku thamë se na drejton në çdo të vërtet, bën edhe diçka që është e veçantë, na kujton fjalët e Krishtit. Dhe kështu, kur na kërkojnë që të rrëfejmë për shpresën që kemi marrë, të gjithë kemi përvojë dhe flasim dhe dëgjojmë vetën tonë kur fletë dhe themi ma oni them këta. Kuj gjeta këta? Na kujtohet fjala e Zotit. Flasim nga fjala e Zotit, diçka bëhet dhe kur mbarojmë, mbetemi me surpriz pra nga vetja jonë. Dhe pra te na thot Zotit, mos u shqetësoni se çfarë do të thoni në sinagoga, sepse në atë moment, nuk do të jeni ju ata që do të flisni, por do të jetë ngushëlluesi, do të jetë fryma së vërtetës që banon në ju. Mister i madh pra edhe pagzimi dhe përmbushja e frymës së shenjtë, një mister i madh pra pagzimi në ujë dhe një mister i madh edhe rrëfimi. Me anë të hirit të Krishtit, të henën tjetër, do ta përmbushim, ashtu sikur se thamë, shtatë virtytet. Do me thënë, me marrën e trupit dhe gjakut të Krishtit, me që pleqt të lyen me vaj të sëmurit për shërim, me dasmen dhe me divorcin dhe me shërbetoret që Zoti vendos në kishën e ti. Amin.